Dëgjon ti, isha unë me pushime me burrin, dhe ishim nisur për në Greqi, se ka shumë ishuj andej. Te varka e një shoku ton, kur hop, ec, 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 na zuri syri një kështu, që i thonë, një cop tok aty, edhe pa ujin që ishte i kulluar fare, dhe i them unë burrit: "Ajde lajemi që ka aty uji i kulluar." Pastaj zbathur u ngjitëm ashtu siç ishim deri në maj, i thash unë me vetë: "Që toke, o burri, unë e dua këtë tokën." Po më ta blen burri, tha ai, se jemi në Shqipëri, këtu është si tezga e rrobave të përdorura, merr dy, paguaj një. Se ka dhe Greqia ishe, po s'ta jep njeri, këtu ta japin. Ja prandaj. Dëgjon ti, isha unë me pushime me burrin, dhe ishim nisur për në Greqi, se ka shumë ishuj andej. Te varka e një shoku ton, kur hop, ec, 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 na zuri syri një kështu, që i thonë, një cop tok aty, edhe pa ujin që ishte i kulluar fare, dhe i them unë burrit: "Ajde lajemi që ka aty uji i kulluar." Pastaj zbathur u ngjitëm ashtu siç ishim deri në maj, i thash unë me vetë: "Që toke, o burri, unë e dua këtë tokën." Po më ta blen burri, tha ai, se jemi në Shqipëri, këtu është si tezga e rrobave të përdorura, merr dy, paguaj një. Se ka dhe Greqia ishe, po s'ta jep njeri, këtu ta japin. Ja prandaj.